Shtetet e Bashkuara ofrojnë 500 milion dollar shtesë në ndihmë të prekurve nga lufta në Siri. Bashkimi Evropian miraton një paketë të re sanksionesh kundër Rusisë. Pistorius shpallet fajtor nën akuzën për vrasje të parandalueshme. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e zërit Amerikës Ditari, unë jam Ardita Dunelari. Në këtë emision mund të ndiqni drejtues të blokut opozitar në Kosovë kundërshtuan shtyrjen e seancës së parlamentit që ishte parashikuar të zhvillohej sot. Në Shqipëri, gjykata e apelit njoftoi se seanca ndaj guvernatorit Bankës Qendrore Ardian Fullani, i cili kundërshton masën e arrestit, do të zhvillohet të hënën e ardhshme. Do të ndalemi sot edhe tek problemi i papunësisë. Një reportazh nga Vlora na një me përpjekjet që po bëhen në këtë qytet për të hapur mundësi të reja punësimi dhe biznesi për banorët. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry njoftoi rreth 500 milion dollar ndihmë shtesë për njerëzit e prekur nga lufta civile në Siri. Zoti Kerry e bëri njoftimin sot në Turqi, ku ai shkoi në kuadër të përpjekjeve për të siguruar mbështetjen ndërkombëtare për luftën kundër ekstremistëve të Shtetit Islamik në Irak dhe Siri. Më shumë se gjysma e paketës së ndihmës prej 500 milion dollarësh do të përdoret për të ndihmuar mbi 3 milionë refugjatët sirian që kanë shkuar në vendet fqinje. Shumica e pjesës tjetër të fondeve do të përqendrohet tek civilët e zhvendosur brenda Sirisë. Kombet e Bashkuara thonë se gati gjysma e popullsisë së Sirisë është detyruar të largohet nga lufta civile, e cila është përkeqësuar ndërsa ekstremistët e Shtetit Islamik morën më tepër territor. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry ndodhet në një udhëtim një javor për të ndihmuar në ndërtimin e një koalicioni global për të luftuar grupin ekstremist që ka tronditur botën me një fushatë brutale prerje kokash dhe vrasjesh sektare. Gjatë bisedimeve të djeshme me Zotin Kerry në Arabinë Saudite, Turqia nuk pranoi të mbështeste një plan gjithëpërfshirës të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara për të mundur grupin militant sunit. Turqia, e cila ka një kufi 900 km të gjatë me Sirinë, ka hezituar të marrë një rol aktiv në koalicionin ndërkombëtar. Luftëtarët e Shtetit Islamik aktualisht mbajnë 49 shtetas turq, duke përfshirë disa diplomatë dhe familjet e tyre, të cilët u rrëmbyen nga një konsullat në muajin qershor. Ndërkohë, 10 vende arabe u bashkuan me aleancën duke premtuar të ndihmojnë Shtetet e Bashkuara për të shkatëruar Shtetin Islamik kudo që të jetë, duke përfshirë Irakun dhe Sirinë. Në një deklaratë thuhet se koalicioni ndërkombëtar do të ndalojë shtimin e luftëtarëve të huaj, do të bllokojë fondet drejt ISIS-it dhe do të sigurojë ndihmë për njerëzit e terrorizuar prej grupit. Kur të jetë e përshtatshme, thuhet në deklaratë, ata do të marrin pjesë në aspektet e shumta të një fushate të koordinuar ushtarake. Autoritetet amerikane të zbulimit kanë ndjesë se Shteti Islamik është më i fuqishëm nga sa ata kishin vlerësuar fillimisht. Agjencia Qendrore e Zbulimit CIA tha se grupi ka rreth 20 deri në 31.000 luftarë në teren në Irak dhe Siri. Ky vlerësim është shumë i lartë se ai i mëparshëm prej 10.000 luftëtarësh. Presidenti amerikan Barack Obama zbuloi këtë javë planin e tij afatgjat për të dëmtuar dhe për të shkatëruar grupin ekstremist. Ky plan përfshin vazhdimin e sulmeve ajrore amerikane në Irak, si dhe zgjerimin e mundshëm të fushatës ushtarake në Siri. Në zhvillime të tjera, Bashkimi Evropian ka miratuar një paketë sanksionesh të reja kundër Rusisë, si rezultati veprimeve të saj në Ukrainë. Sanksionet e reja hynë në fuqi sot dhe kanë në shënjestër firma ruse të naftës dhe mbrojtjes. Kufizimet e fundit evropiane përfshin edhe sanksione mbi individ, përfshirë figurat njohura ruse dhe udhëheqës të separatistëve në Ukrainë. Presidenti i Këshillit Evropian Herman Van Rompuy tha se sanksionet mund të ndryshohen, të pezullohen apo të anulohen pasi të analizohet respektimi mbi marrëvajtjes së armpushimit. Rusia tha se do të kundërpërgjigjej, por nuk ka bërë ende të ditur masa konkrete. Atleti jugafrikan Oscar Pistorius është shpallur fajtor për vrasje të parandalueshme, një ndër akuzat më të lehta që rëndonin mbi të, pasi u shpall dje i pafajshëm për vrasje me paramendim. Gjykatësia që drejtoi procesin foli dje gjatë para se të shpallte vendimin kundër atletit, që qelloi për vdekje të dashurën e tij Riva Steenkamp në shkurt 2013. Gjykatësia tha se i pandehuri nuk veproi në mënyrë të logjikshme kur qelloi 4 herë me armë zjarri në banjon e banesës së tij, duke e ditur se personi në banjo mund të vritej, por ajo tha se ai nuk veproi si vrasës me njëherë pas aktit, pasi u telefonoi autoriteteve dhe u përpoq ta mbante gjallë viktimën deri në mbrritjen e ambulancës.
Vrasja e parandalueshme mund të dënohet deri me 15 vjet burgim. Dënimi për Oscar Pistorius do të shpallet më 13 tetor. Drejtuesja e organizatës botërore të shëndetësisë thotë se në Afrikën perëndimore nevojitet personel më I specializuar për të luftuar epidemijnë e Ebolës. Doktor Margaret Chan tha sot në një konferencë për shtyp në Gjenevë se numri të vdekurve nga sëmundja ka arritur në 2400 vet, ndërsa numri I rasteve të diagnostikuara në 4784 vet. Ajo shtoi se specialistët që po përpiqen të pengojnë për hapjen e infeksionit kanë mungesa nga më elementare që nga veshjet mbrojtëse, laboratorët portativ e deri tek qeset për të mbështjellë trupat e viktimave. Por problemi më I madh ajo është mungesa e personelit të kualifikuar për të luftuar këtë sëmundje. Drejtues të bllokut opozitar në Kosovë kundërshtuan sot shtyrjen e seancës së parlamentit që ishte parashikuar për sot. Ata thanë se ky vendim ishte veprim skandaloz dhe një shërbim I radhës që I është bërë Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo shtyrje pasoi kërkesën e listës serbe e cila kishte kërkuar këshillim me shtesë me Beogradin për shkak të zhvillimeve të reja politike që pasuan përfshirjen e lëvizjes vetëvendosje në koalicion me bllokun LDK, AAK dhe Nisma. Vëzhguesit thonë se kjo kërkesë paraqet një ndërhyrje dhe pranim të përfshirjes së drejtpërdrejtë të Beogradit në skenën politike të Kosovës, njofton nga Prishtina korrespondenti Leonat Shehu. Drejtuesit e lidhjes demokratike, Aliancës për armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën thanë sot se shtyrja seancës së parlamentit të Kosovës e paraparë për sot ishte skandaloze dhe e pakuptimt. Vendimi për shtyrjen e seancës për datën 18 shtator u mor të njëjtën në një takim të Partisë Demokratike dhe partive të pakicave kombëtare të organizuar nga kryesuesja e parlamentit Flora Brovina, ndërsa takimi u bojkotua nga bloku LDK, AAK, Nisma dhe lëvizja vetëvendosje. Kryetari I Aleancës për armërinë e Kosovës, Ramush Haradina, I tha sot se ky ishte një veprim skandaloz I kryesuesës dhe një shërbim I radhës që ajo I ka bërë Partisë Demokratike të Kosovës. Si që ne nuk kemi asnjë problem, askush për nesh, me komunitetet etnike, ne I kuptojmë specifikat, pozicionin e tyre. Ajo që na shokon është vendimi I kryesuesës me shty seancën. Është I panevojshëm, është I pakuptim. Seanca ka qenë e thirrur, është dashtë mbahet, shqetësimet e grupeve parlamentare, ose të listës sërbska, ose një grupi tjetër, ose cilit do të qohë, mujnë me u adresu edhe në seancë. Pra, në seancë, gjatë mbajtë e seancës, por shtyrja seancës, në këtë njërë është një loj arbitrajti. Shtyrja seancës e parlamentit pasoi kërkesën e listës serbe, e cila kishte kërkuar këshillim e shtesë me Beogradin për shkak të, siç është thënë, zhvillimeve të reja politike që pasuan përfshirjen e lëvizjes vetëvendosje në koalicion me Lidhjen Demokratike, Aleancën për Armërinë e Kosovës dhe Nismën për Kosovën. Me këtë përfshirje, lëvizja vetëvendosje pritet që të udhëheqë procesin e bisedimeve me Serbinë. Kryetari I Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, tha se koalicioni ka votat e mjaftueshme për ndërtimin e institucioneve, ndërsa është e drejtë që si shtaj se cilit grup që të vendosë për votat e ti. Unë besoj që ne kemi shumicën e votave dhe kjo është me rëndësi për ne. Lista sërbe dhe tjertë maturisht do të vendosin për votat e tyre, por në gjdo situatë ne kemi shumicën tani në parlament dhe në një sistem parlamentarë, do të atë gjithdo njëni se vendos shumica për gjitha zgjedhët. Shtyrja e seancës për vëzhguesit është I dëmshëm për shkak të ndërhyrjeve që po ndodhin për mënyrën e themelimit të institucioneve. Fisni Korenica nga grupi për studime juridike dhe politike thot se kërkesa e listës serbe është një ndërhyrje dhe pranim I drejt për drejti për fshirës se Beogradit në skenën politike të Kosovës. Qëfar ka qëllim Beogradit? Beogradit po pretendon të ashtu një skenar në të cilin qëfar do koalicioni që ndërtohet qeverisës, qofë me PDK-n, qofë me LDK-n, AK-n dhe Nismën, lista serbe në fakt të jetë ajo që bënd të mundur bartjen e shumicës parlamentare, pra dhe të jetë një partner kingmaker I koalicionit, por jo një partner subsidiar I koalicionit. Esencialisht, kjo I bie që Beogradi nuk ka dëshirë që në Kosovë të ketë një koalicion qeverisës me shumicë shqiptare, dhe ku lista asaj serbe është në fakt një faktor ndimes, por jo faktori qëndror I koalicionit. Zoti Korenica thotë se që nga dje kriza nuk është më vetëm ndërmjet partive politike shqiptare, por një kriz ku hynë në loj edhe Beogradi.
nëse ne kosovarët dhe elita jonë politike vazhdon që të ketë të mos ketë fare përgjithësi për mënyrën se si duhet konstituar institucionet, se si duhet nga njerët heqin dorë për interesat e partijave për të mos e lënë Serbinë që të na shëndrohet në aktor themelor të ndërtimit të qeverisë, duhet jetë ajo që duhet i prikë këtij procesi dhe jo kundërta, jo që interesi partijak në fakt të jetë qëllimi parësor mbi të cilin këto parti politike pretendojnë ta qeverisin vendin. Gjykata kushtetuese e Kosovës anuloi muajin e kaluar zgjedhjen e kryetarit të parlamentit në seancën e 17 korrikut, ndërsa tha se i takon Partisë Demokratike të propozojë kryetarin si grupi më i madh i dal nga zgjedhjet e 8 qershorit. Partia Demokratike, e cila ka 37 deputet, nuk e ka aktualisht numrin e nevojshëm për të zgjedhur kryetarin e parlamentit, zgjedhje që kërkon të paktën 61 vota. Zhvillimet e deritashme politike kanë bërë shumë sfidues procesin e formimit të institucioneve të reja dhe kanë lënë të hapur mundësinë që vendi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Në Shqipëri, gjykata e apelit njoftoi sot se seanca ndaj guvernatorit të Bankës Qendrore Ardian Fullani, i cili kundërshton masën e arrestit, do zhvillohet të hënën e ardhshme. Seanca ndaj zotit Fullani, arrestuar të premten e shkuar në kuadër të hetimeve të prokurorisë për skandalin e vjedhjes së afro 7 milion dollarëve, do të drejtohet nga kryetari i gjykatës së apelit Alaudin Malaj. Zoti Fullani akuzohet për shpërdorim detyre. Avokati i tij e ka konsideruar të jashtëligjshëm arrestimin, jo vetëm nga pikpamja e procedurës, por edhe akuzave të ngritura ndaj tij. Sipas avokatit Max Haxhiaj, ato përbëjnë shkelje administrative dhe jo penale. Ndaj arrestit të zotit Fullani pati sot një reagim të ashpër të Partisë Demokratike. Si kryetari i saj Lulzim Basha, ashtu edhe ish kryeministri Sali Berisha folën për një veprim me prapavi politike, me synim kapjen e drejtimit të bankës nga shumica në pushtet, than ata. Madje zoti Berisha e cilëson arrestimin një akt stalinist. Pas arrestimit, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës propozoi shkarkimin e zotit Fullani. Vendimi përfundimtar pritet të merret të njëjtën e ardhshme nga parlamenti, i cili do të votojë edhe për propozimin për shkarkimin e inspektores përgjithshme Eli Vargolemi, edhe kjo e arrestuar. Pas kësaj parashikohet që të nisin procedurat për zëvendësimin e vendeve të mbetura bosh në Këshillin Mbikëqyrës e më pas të vijohet me emrimin e guvernatorit të ri. Përsëri me zhvillimet në Shqipëri, ku papunësia është një sfidë kryesore për qeverinë dhe pushtetin vendor, por në zona bregdetare si Vlora, mundësitë dhe përpjekjet për punësim janë më të mëdha. Drejtues të zyrës së punës pohojnë se bizneset po bashkëpunojnë në aftësimin profesional dhe punësimin e të rinjve. Agjencitë të tjera po ndihmojnë vetë punësimin e komunitetit me kredi për bizneset vogla në shërbime dhe në bujqësi. Korrespondenti Liriana Golli ishte në Vlorë dhe përgatiti materialin që do ndiqnin vazhdim. Vlora është një nga zonat që vlerësohet nga ekspertët se po e godet papunësinë më mirë nga qytetet e tjera, megjithë vështirësitë e krizës ekonomike, ndërmjetësimet për të punësuar të rinë dhe shkollimi tyre profesional është rritur. Drejtuesja e shërbimit të punësimit në Vlorë, Mariana Cani, thotë se numri i punëkërkuesve është rritur pas hapjes së zyrave të punës, e cila ka ngjallur shpresa dhe ka tërhequr vëmendjen e të gjithë opinionit. Sipas saj, mosveprimi shumë vjeçar i zyrave të punës solli dekurajimin e të papunëve dhe shumë prej tyre as nuk deklaronin statusin e tyre dhe punonin në të zezë. Ne kemi një numër dikur të rreth 6300 të regjistruar si të papunë punëkërkues, po shifra ndoshta është edhe më e lartë dhe ne vazhdimisht presim dhe regjistrojmë. Kjo ka kthyer besimin e publikut, por në fund të fundit, këta qytetarë që janë të papun punë kërkus, gjithmonë e theksoj punë kërkus, përfitojnë dhe disa shërbime pranë zyrave tona. Megjithatë, punësimi në të zezë dhe informaliteti në Vlorë është ende shumë i lartë. Shërbimi punësimi dhe inspektorati punës bashkëpunojnë për të zbardhur punën në të zezë. Gjatë ndërmjetësimit për punë të reja, bizneset deklarojnë tani më shumë punëtor me sigurime dhe dokumente të rregullta. Zyra e punës në Vlorë është e angazhuar për të rritur punësimin duke ndërmjetësuar me biznese dhe duke përfshirë sa më shumë njerëz në programet e nxitjes së punësimit. Kemi aplikuar për fondin e nxitjes së punësimit dhe kemi përfituar një shumë prej 180 milion lek të vjetra, të ndara 170 milion janë aplikime nga subjektet bizneset, ku kemi punësuar dhe kemi në proces formimi profesional 204 të papun punëkërkus,
dhe një fond prej 10 milion lekësh të vjetra që janë rreth 30 student që kanë përfunduar studime dhe që bëjnë praktikat pranë institucioneve shtetërore. Një tjetër burim punësimi për krajinën janë edhe projektet e Agjencisë së Zhvillimit Ekonomik Lokal në Vlorë, Auleda, të cilat nxitin vetë punësimin përmes krijimit të bizneseve të reja. Dy projekte i përkasin vetë punësimit të pakicave Rome dhe Egjiptase, të cilat po krijojnë 24 biznese të reja në shërbime turistike dhe në agroindustri. Ashtu si pakicat, Auleda po mbështet me kreditime edhe bizneset e vogla vlonjade të cilat i ndihmon të hartojnë plane biznesi dhe i mbështet me kredi për punë dhe vetëpunësim. Deri tani ne kemi mbështetur me kredi tona 20 biznese. Këto janë kredi të drejtë për drejta të mbështetura financiarisht. Por, ne kemi hartuar biznes planet edhe për 150 bizneset të tjera, të cilat sistemin për shkak të vlerës së lartë të kredisë së kërkuar e kanë përfituar kredi nga sistemi bankar, nga rrjeti i shërbimeve që ofron sistemi bankar. Por ne ofrojmë biznes planet dhe në të njëjtën kohë gjatë gjithë procesit ne bëjmë shoqërimin e tyre, asistencën teknike. Drejtuesja e agjencisë Auleda Mirela Koçi thotë se nxitja e vetëpunësimit është shtysa kryesore në bashkëpunimin me bizneset e vogla. Një fushë e veçantë e veprimtarisë së tyre është edhe kreditimi i bizneseve në fshat. 90% e kredive të dhëna nga ne janë kredi për fermerët, janë kredi të dhëna në fshat, kryesisht në fushën e bujqësisë dhe të blegtorisë, në hapjen e serave, në ngritjen e stallave, të lopëve apo të derave, apo dhe në stabilimente të pulave. Por nga ana tjetër, ne kemi ndihmuar edhe në qytet, kryesisht grupin fembror për ngritjen e sipërmarrjeve të vetë punësimit, rroba qepsi, për prodhim perdesh apo aktivitetet të tjera. Disa projekte po mbështesin edhe ringritjen e artizanatit blonjat krahas prodhimeve origjinale vendase të djathit, të verës dhe të mishit. Një studim për strategjitë e zhvillimit rajonal arriti në përfundimin se në krajinën e Vlorës burimet kryesore të punësimit janë sektorët e turizmit dhe agroindustrisë, ndaj dhe ato po mbështeten më shumë nga të tjerët. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Vlorë. Fjalimi i presidentit Obama rreth planeve të Shteteve të Bashkuara për të degraduar dhe shkatruar grupin e njohur si Shteti Islamik u ndoq nga miliona njerëz. Fjalimi u mbajt në një kohë kur amerikanët duken më të gatshëm për të mbështetur një politikë të jashtme, më të guximshme dhe më të ashpër. Fjalë të forta nga presidenti Barack Obama. I know many Americans are concerned about these threats. E di se shumë amerikanë janë të shqetësuar nga këto kërcënime. Sot dua ta dini që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po kundërvijen me forcë dhe vendosmëri. Fjalimi dhe strategjia e tij po priten me reagime të ndryshme nga amerikanët. Pyes veten nëse prania jona atje do të ngjallë më shumë anti-amerikanizëm, si do të jenë gjërat pas 10 vitesh si rezultati i kësaj? I feel like if we're going to go in and do something. Nëse është e nevojshme të jemi atje dhe të bëjmë diçka, atëherë le të veprojmë. Më duket sigur po zvarritemi. Do të doja të tregoni më shumë forcë kur të hyjmë kësaj gjëje. Shpresoj që nuk do të na duhet të dërgojmë ushtar dhe se nuk do të humbe një jetë. Është tragjedi nëse dikush vdes, por kur ata kanë zgjedhur një kurs vrasëtar, është përgjegjësia e qeverisë tonë të na mbrojë. Me sondazhet që tregojnë rënje, presidenti gjen mbështetje në rritje për një ndryshim në politikë, thot Michael O'Hanlon i Institutit Brookings. Gradualisht, amerikanët kuptuan se nuk u pëlqente politika jashtme që ata vetë kishin dashur. Ata duan tani një politikë të jashtme më të vendosur dhe më të suksesshme, dhe zoti Obama po lëviz në atë drejtim. Sondazhet tregojnë mbështetje në rritje për një politikë më të guximshme kundër grupimit të njohur si Shteti Islamik. Një sondazh i gazetës Wall Street Journal dhe rrjetit NBC tregon se 61% e amerikanëve janë në favor të sulmeve ajrore kundër ISIS. Një sondazh i gazetës Washington Post dhe rrjetit ABC thot se 71% janë dakord për sulmet ajrore në Irak, ndërsa 65% janë në favor të sulmeve në Siri. Një tjetër sondazh i fundit nga firma Pew tregon se 54% e amerikanëve mendojnë se politika jashtme e vendit nuk është aq e ashpër saç duhet. Këto shifra pasqyrojnë reagimin e publikut ndaj pamjeve makabër të ekzekutimit të dy gazetarëve, thot Carolyn Bowman e Institutit Amerikan të Ndërmarrjeve. Është e qartë se publiku amerikan po reagon ndaj rrezikut të ISIS bazuar në ato që njerëzit po dëgjojnë për këtë organizatë terroriste shumë të rrezikshme, por mendoj se ka edhe një ndërgjegjësim që lufta kundër terrorit nuk do të fitohet brenda NATO-s. Për presidentin Obama, rruga është e qartë. Siguria jonë varet nga vullneti ynë për të bërë atë që duhet në mbrojtje të këtij vendi dhe në ruajtje të vlerave që ne përfaqësojmë.
Dy pyetja me të cilën përballet tani presidenti është se sa e komplikuar do të jetë përfshirja e Shteteve të Bashkuara në këtë fushatë të zgjatur për shkatrimin e Shtetit Islamik dhe se sa do të zgjasë mbështetja e publikut amerikan. Ligjvënësit amerikan në Washington po shqyrtojnë programet qeverisë federale që ofrojnë miliarda dollar për pajisje ushtarake shtesë për departamentet e policisë. Masat pasojnë shtimin e thirrjeve për t'i dhënë fund të ashtu quajturit militarizim të forcave të policisë lokale, po ashtu vëmendja e Kongresit vjen në një kohë që është rritur shqetësimi për reagimin e policisë në raste si vrasja e adoleshentit të parë matosur me ngjyrë nga një polici bardh në Ferguson të shtetit Missouri. Policia në Ferguson të Missourit, veshur me uniformë ushtarake, me armë luftarake dhe automjetet e blinduara luftarake, hodhi gaz lëcilës për të shpëndar demonstratat pas vrasjes e Michael Brown. Reagimi i policisë gjatë razirave ngjalli kritika mbi militarizimin e departamenteve policore civile dhe përdorimin e pajisjeve luftarake për të shtypur protestat. Gjatë një seance të Komisionit të Sigurimit Kombëtar në Senat, senatoria e Missourit Claire McCaskill tha se përdorimi i pajisjeve luftarake në Ferguson ishte i panevojshëm. Policët e veshur me rroba ushtarake nuk shihen si partner në asnjë komunitet. Automjetet e blinduara ushtarake, edhe nëse përdoren me maturi, janë frikësuese. Zonja McCaskill dhe ligjvënës të tjerë janë në shqyrtim të disa programeve të qeverisë federale që japin armë dhe pajisje shtesë ushtarake forcave të policisë lokale. Që nga viti 1997, Departamenti i Mbrojtjes ka dhëruar pajisje me vlerë 5 miliard dollar për të përdorë, për të luftuar krimin dhe terrorizmin dhe për të përgjigjur ndaj fatkeqësive. Senatori nga Kentucky Rand Paul e kundërshton këtë. Shumë nga forcat e policisë në të vërtet mendojnë se këto pajisje do të jenë të mira për shtypjen e trazirave në një qytet madh, në një zonë urbane dhe ju, Departamenti i Mbrojtjes, i keni udhëzuar se ato nuk janë për këtë qëllim. Furnizimi gjithë këtyre pajisjeve falas nuk duhet të jetë në listën e askujt si pajisje të autorizuara. Zyrtarët e Departamentit të Mbrojtjes thonë se pajisjet ushtarake dhe furnizimet janë të dobishme për të gjitha agjensitë e zbatimit të ligjit. Por Alan Estives, në sekretari mbrojtjes, thotë se Pentagoni nuk mund të monitorojë se si përdoren pajisjet. Mendoj se duhet të shqyrtojmë të gjitha pajisjet që japim. Ne si Departamenti Mbrojtjes nuk shtymë askënd të përdorë këto pajisje nga forcat policore. Shtetet vendosin vetë. Fotoreporteri i gazetes Willie Price në St. Louis mbuloi ngjarjet në Ferguson. A i thosë se njerëzit u habitën kur pa në policinë në makinat e blinduara duke të rituar armët në bita. Fotografët e tjerë po pyesin njëri tjetërin për atë që po ndodhte dhe kjo vazhdoj 3-4 ditë. Policia i rritoi njerëzit që thjesht po rrinin dhe po hidhin parula. Profesori i drejtësisë në Universitetin Western Kentucky, Jim Bjurman, u tha ligjvënësve se ai mbështet dhënien e pajisjeve ushtarake policisë, por duhet më shumë trajnim. Nëse ka një vindarse që del nga trazirat në Ferguson, është se ne filluam këtë diskutim që duhet të kishte ndodhur në vitin 1987 dhe jo në 2014. Pra si duhet i përdorim këto pajisje në mënyrën e duhur që nuk dëmton marrëdhënien e policisë me komunitetin. Ligjvënësit thonë se do të vazhdojnë të rishikojnë programet e qeverisë që japin pajisje ushtarake për departamentet e policisë. Ndërkohë, administrata e presidentit Obama po kryen hetimin e saj për këto programe me shpresën për të menjanuar atë lloj përgjigje që nxitin zemrim dhe debat. Harta politike e Evropës mund të ndryshojë së shpejti. Javën e ardhshme skocezët do të votojnë nëse do të vazhdojnë të jenë pjesë e Mbretërisë së Bashkuar së bashku me Anglinë, Walesin dhe Irlandën e Veriut, apo do të shkëputen dhe të bëhen shtet i pavarur. Disa sondazhet fundit tregojnë se fushata që kundërshton pavarësinë nuk e ka më e përsinë e mëparshme dhe dy palët janë tani shumë më pranë. Korrespondenti Henry Ridgewell njofton nga kryeqyteti skocez Edinburgh. Në Royal Mall të Edimburgut, turistët të rriqen mjaft nga simbolet e identitetit skocez. Ka një tension të dukshëm në këtë qytet të lashtë. Skocia mund të votojë për të shkëputur pas 300 vjetësh si pjesë e Mbretërisë së Bashkuar.
David Torrance është analist politik dhe shkrimtar skocez. Në Skoci gjithmonë ka padur një pakisë të konsiderueshme, e cila thjesht do që Skocia të jetë shteti pavarur. Ajo që shihni tani është një shtresë dytë njerëzish, të cilët janë bindur gjatë dy viteve të fundit, se pavarësia do të sjellë një jetë më të mirë. Analistët thonë se ekziston shqetësimi në rritje, se humbja e Skocisë do t'i sillte një dëm të madh pjesës tjetër të Mbretërisë së Bashkuar. Porti skocez i Aberdeenit është plot me anije që furnizojnë platformat e naftës në detin e Veriut. Rreth 90% e rezervave britanike të naftës gjenden nën ujrat e Skocisë. Industria e naftës në Aberdeen është në lulëzim. Kjo është zona më e pasur e Britanisë, duke përjashtuar Londrën dhe Anglinë Juglindore. Qeveria skoceze thot se rezervat e naftës këtu arrin në 24 miliard fuqi, ndërsa sipas qeverisë britanike, shifra është në rreth 15 miliard. Alec Kemp është profesor i ekonomisë së naftës në Universitetin e Aberdeenit. Në qoftë se industria arrit efikasitetin e prodhimit, rënja mund të kompensohet për 5 apo 6 vjet. Qeveria britanike nuk është e bindur për këtë, thot profesori. Skocia ka tani parlamentin e saj. Por kompetencat e saj për të rritur taksat janë të kufizuara dhe Londra ende vendos për politikën ekonomike. Nëse e lënë të lirë, Skocia do të përparojë, thot Kenny Anderson, i grupit pro pavarësisë biznesi për Skocinë. Nuk jam i sigur se Mbretëria e Bashkuar i ka gjithmonë interesat tona në krye të agjendës, ndërsa në qoftë se jemi të pavarur, ne mund të kujdesemi për interesat tona të veçanta, whiskin, naftën, gazin, peshkimin dhe arsimin. Megjithëse fokusi ka qenë tek ekonomia, rivaliteti historik i Skocisë me Anglinë është i vjetër. Familja e zotit Drew Mackenzie Smith ka në pronësi kompleksin Lynn Dorse Abbey në brigjet e lumit Tay. Në kodrat aty pranë, luftëtari skocez i pavarësisë William Wallace i udhëzoi që njerëzit drejt fitores kundër forcave angleze në betejën e Black Ironside-it. Lufta e tij për pavarësi pasqyrohet plot ngjyra në filmin Braveheart. Por zoti Mackenzie Smith thot se historia mbetet histori. I'm a great admirer of Wallace, but you know that was Unë jam admirues i luftëtarit Wallace, por atëherë ishte viti 1298. Mendoj se filmi Braveheart e ka pasqyruar më së miri atko. Fushata për shkëputjen jep shumë argumente dhe propozon plot gjëra të bukura, por në realitetin e sotëm asnjë nga ato gjëra nuk funksionon. Peisazhi i Skocisë është plot me rënoja të lashta të historisë së saj, por ndryshe nga shekujt e kaluar, këtë herë skocezët do të vendosin vetë për fatin e tyre. Shkencëtarët kanë bërë një zbulim interesant që thonë se shërben për të zbërthyer më tej misteret e evolimit të jetës në tokë. Një specie e re dinosaurësh e pagëzuar spinosaurus është zbuluar në Marok. Shkencëtarët njoftuan dje zbulimin interesant të kësaj krijese gjigande me gjatësi 15 metra. Ekzistenca e spinosorit ishte provuar dekada më parë, por një skelet i fosilizuar i gjetur shekullin e kaluar ishte shkatruar gjatë luftës së dytë botërore kur u bombardua Muzeu Paleontologjik i Mynihut. Skeleti i ri zbuluar në Marok ka shpalosur para shkencëtarëve një fakt interesant. Kjo krijesë ishte dinosauri i vetëm që e kalonte pjesën më të madhe të tokës në ujë. Mendohet se kishte këmbë të ngjashme me ato të zogjve ujor, që e ndihmonin të notonte me lehtësi, duke çuar në përfundimin se ishte një krijesë gjysmë amfibe. Deri tani mendohej se të gjitha specjet e dinosaurëve jetonin në tokë, por nga studimi i skeletit të spinosaurit, del sa i kishte strukturë të ngjashme me balenën dhe kocka me densitet të lartë, që e bënin më të lehtë të zhytej nën ujë. Sipas shkencëtarëve, spinosauri ka jetuar rreth 95 milionë vjet më parë. Me këtë njoftim nga shkenca e përfundojmë ditarin e sotëm. Mirupafshim nesër. I'm Madeline Eck, from English with Manny Amori. This is VOA.